ta marsis, ha prap kangës janise, se bol ke knu e bol ke kjajt, kur je prej me turke e vra me shkja, se ty t'ka hi e kur knon për trima, e për gjem me vasha si vetë tima. Por se zduat vajdojnë ma të shkretat nana, se den kupen gjell pojnë dihet gjama. Po kjo nuk është gjam, por është lemeri, por si more në 10 vjeçarin e partë të shekullit të dytë, me uvra njëzit për bindje parti. Jo, bre, jo, jo, bre, lahut, pas zotin kështu mos vajto, sa sfajet nuk bidim ma kushika. Po pse, more, se sa herë të bjen shi e sa herë të vrahet moti, duhet shqiptarve të kthehet vakt tek zoti? Jo, bre, jo, jo, për zotin, jo, të mos vajdojnë ma të shkretat nana, se do t'na malkojnë në bjeshkët e zanat. A nuk mjaftuan 500 vjet zaptun prej durk dushmanit? E fuqit e mdha në ndan, cop pa cop anemban Balkanit. A prap ma njanit qëtrin syna duhet me pa, apo ma mirë me u bashku si vlau me vlau? Po na nuk jem nasi ata që vrasin njani qëtrin, tu fan kishe gjami. E as nuk kem shqiptar, si që në akuzojnë që mërganët e të vdek kërit bajnë të rekti. Jo, jo, nuk jem në ata shqiptar, nuk jem si që në akuzojnë. Po na nuk jemi more mu haqetin Tiraku tas Tiranit, po ne jemi Lilian, Dardan, shqiptar, basoj i Balkanit. E gospodarë slavë e filet grekë nuk duan me në njoftë, por duan me në grabit tokën e detin, po dojnë me në marë Mitrovicën, Korçën e Devollin, a mos po dojnë me në marë fishtën Katarene Ditragollin? Jo, bre, jo, jo, bre, kur, jo, të heqin dorë prej epsheve zullumqare, se Mitrovica e Korça kanë kjenë dhe do të mbeten gjithmonë shqiptare, dhe do t'i bashkojnë Preshevën e Bujanovcin, Urqinin, Shkodrën edhe Hotin, Prishtinën, Tiranën, Rugovën, Strugën e Çamërinë, Mirditën, Krujën, Plavën e Gusinë, Matin, Vlorën e anëmbanën krejt Shqipninë. E do t'i bëjmë apel, apel gjithë shqiptarve kudo që janë, që t'i bashkojnë krej trojët e stërgjyshërve tanë. E t'arojmë akëmarje të mërinë, se kombi jonë në meriton demokracinë, e të bashkuar t'a bindim Evropën, e dyrë t'i hapim në të gjithë botën. Unë tjetë në